Turqia përdor një marifet që niset nga besimi jon musliman dhe do ta paraqisë atë si një vazhdim dhe lidhje gjenetike me ta. Ne kemi lidhje me ata sa çka mund me marsianët. Ata janë aziatik dhe ata janë vrasës të kombit shqiptar për 500 vjet. Një pjesë të tyre janë aziatik. Më fal, ajo pjesë tjetër janë gjaku jon që ka vajt atje. Dhe ato pak të mira që kanë që nga fjalori që flasin, edhe fjalori që përdor ky Erdogani sot, po mos ishte Sami Frashi, Erdogani do bënte me shenja, me gishta, se për çfarë do flisë, se ai ja bëri fjalorin. Mos flasim për Hoxha Tasinin, të mos flasim për ata 40 kryeministra, të mos flasim për vlerat të tjera shkencore, edhe në drejtime të shumë aspekteve ushtarake. Por tani, të kthesh në shekullin e 21, një epokë që do të ngjalli përsëri neo-otomanizmin dhe të krahasoj dhe ta konsideroj Shqipërinë apo Kosovën, se Shqipëria Kosovë është një, nuk ka 7-8-2, domethënë është njësoj. Ta konsiderosh ti që ne jemi vëllezër, këtu nuk jam dakord me këdo që thotë ne jemi vëllezër. Ne vëllezër jemi me çamt, ne vëllezër jemi me Tepelenën, jemi vëllezër me Malishevën, jemi vëllezër me Preshevën, me këta jemi vëllezër, nuk jemi ne as me turk, as me amerikan, as me rus, as me serb, as me gjë. Vëllezër jemi me njëri tjetrin edhe. Ata i kemi këtë dera dhe i sajdisim sipas raportit që e ka miqësinë shqiptare. Nëse je mik, bujrum, derën e ka hapur. Nëse je armik, pushkën. Në këtë kuptim, teoria e Davutoglu-s që frymëzoi qeverisjen e Erdoganit është për mua një dukuri e cila jo vetëm që Shqipëri s'ka për t'i futë gjem në kam, jo vetëm Shqipëri s'ka për t'i futë gjem në kam, por vetë Turqin është duke e rrezikuar. Fari, edhe une edhe ti e dim që edhe miku im, doktori, edhe miku tjetër Edi Rama, ka një lidhjet përsaqme me Erdogan. Po, ta shpjegoj unë. Unë jam njohës shumë i miri këti raporti që ti pëthua. Sali Berisha, ashtu si gjithë shqiptarët, i konsideron miq dhe e ruan miqësin, me shtete dhe me individ. Dhe Erdogani, duke menduar që është i mençëm, dhe duke menduar se është kryetari i Turqisë, kujtët se është dhe kryetari Shqipërisë. Dhe i kërkoj Sali Berishës dy herë votën kundër Amerikës në OKB për Palestinën. Dhe dy herë Sali Berisha i tha Erdoganit që unë jam kryeministri Shqipërisë, nuk jam pasha i Turqisë. Dhe votoj në favor të aleatit ton të shtrenjtë, të çmuar, super mirënjohës për të Amerikës. Dhe Edi Rama ka një gjë tjetër, jo vetëm që ka votuar dy herë kundër, dhe një herë futësh të Jeruzalemin që bëhen tre, por Edi Rama ka hesapet të vogla pushteti për të mbjetuar si kryeministër me Erdogani. Dhe ky është një pazar që ai e bën mbi bazën e mandatit që i ka dhënë populli. Dhe ky pazar ati do t'i kushtoj jashtëzakonisht, se mund të shesësh çfarë duash, edhe PS-n mund ta nxjerrësh në treg, por nuk mund të shesësh Shqipërinë. Erdogani, të rritë Erdogani, të shikoj ato punën që ka atje. Shkolla, mbyll këtë, hap atë, bëj këtë, këto janë punë të Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Ai do të bëj punën e vet. Kokët e tij do të haj kushdo që do t'ia ketë me hile këtij vend, sepse ky vend është në ringritje. Neve baton na ndodh edhe ne që merremi me këto punë që lexojmë, studiojmë, na ndodh që dëshpërohemi nga shteti shqiptar apo nga shteti këtu që kemi, që keni ju edhe ne bashkë në Kosovë. Shteti ka punë vet, kombi ka punë vet. Personaliteti i shqiptarit nuk bën dot shtet më një herë, se është secili general, secili komandant. Personaliteti norvegjezit dhe suedezit bën më herë shtet, se s'ka ku të futet, kurse ne mbrohemi edhe vet. Dhe kjo është e vështirë dhe prandaj ne kemi probleme, por kombi po hecet.